تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e falenderojmë, ata e lavdrojmë, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu, nuk ka kush e devijon, dhe ka e devijon Allahu, nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival. Ai është i adhuruar në qiell dhe i adhuruar në tokë. Madhrisë së tij dhe pushtetit të tij i nënshtrohet çdo gjë. Ata e lartëson me tauhid çdo gjë. I madhrishëm është Perëndia ynë dhe i adhuruari ynë i plot fuqishëm. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i përzgjedhuri dhe i dashur i tij, besniku për shpalljen e tij dhe kumtuesi i fesë së tij te njerëzit. Nuk ka lënë ndonjë të mirë pa udhëzuar umetin drejt saj dhe nuk ka lënë ndonjë të keqe pa e paralajmëruar umetin prej saj. Dëshmoj se ai e çoi në vend misionin, e plotësoi amanetin, e këshilloi umetin dhe luftoi për Allahun, ashtu si i takon atij derisa i erdhi vdekja. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij. Mëtej, o robërt Allahut, ju porosis ju dhe veten time për takua dhe ruajtje në fshehtësi dhe në publik. Ruajtja është kështjellë e fuqishme dhe mburoj e padepërtueshme kundër fitneve dhe devijimeve. Vëllezër besimtar, falenderoni Allahun që na ka udhëzuar në Islam dhe na ka shpëtuar prej shirkut dhe shkatërimit të tij. Na ka udhëzuar në iman dhe na ka ruajtur prej kufrit dhe fllihësisë së tij. Na ka udhëzuar në sunet dhe na ka ruajtur prej bidatit dhe dëmeve të tij. Na ka udhëzuar në rrugën e selefëve dhe na ka ruajtur prej sektarizmit dhe devijimit të tij. Në kohët e fundit, njerëzit janë mbuluar nga fitne që janë si copat e natës së errët. Njëra pason tjetrën dhe e bën tjetrën edhe më të rëndë. Njeriu gdhihet besimtar dhe ngryset jo besimtar, ose ngryset besimtar dhe gdhihet jo besimtar, duke e shitur fenë e tij për një përfitim kalimtar të kësaj bote. Në mes këtyre dallgëve të trazuara dhe dyshimeve, të dyshimeve dhe epsheve, ndërsa shumë njerëz tërhiqen pas pasioneve dhe imitimit të verbër, muslimani selefi e njeh Allahun, e mëson fenë e tij dhe kapet fort pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai shikon djathtas e majtas dhe sheh braktisje të së vërtetës dhe vërshim drejt së kotës. Në këtë situatë, besimtarit të suksesshëm duhet t'i interesojë vetëm një gjë: si mund të shpëtoj? Cila është rruga e qëndrueshmërisë kur njerëzit rreth meje po bien njëri pas tjetrit? Përgjigjja e plotë dhe parimi madhor i menhexhit të saktë gjendet në librin e Allahut të lartësuar, në fjalën e tij: Ja ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. O ju që keni besuar, kujdesuni për veten tuaj. Nuk ju dëmton ai që devijon nëse ju jeni në rrugën e drejtë. Tek Allahu do të ktheheni të gjithë dhe ai do t'ju lajmërojë për atë që keni punuar. Vëllezër të dashur,
ky ajet madhështor është një kriter i holl dhe një parim metodologjik që ndonjëherë keq kuptohet. Disa njerëz kanë menduar se kuptimi i fjalës së Allahut aleikum anfusakum, kujdesuni për veten tuaj, është të mbyllesh në vetvete, t'i lësh njerëzit në devijimin e tyre dhe të heqësh dorë nga urdhrimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Pikërisht për këtë arsye, Ebu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu u ngrit një ditë dhe mbajti hutbe para njerëzve duke thënë: o njerëz, ju e lexoni këtë ajet, por e vendosni në vend të gabuar. Kurse ne e kemi dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të thotë: inna an-nasa idha ra'u adh-dhalima falam ya'khudhu 'ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqab. Kur njerëzit e shohin zullumqarin dhe nuk janë ndalin dorën, Allahu do t'i përfshijë të gjithë me ndëshkimin e tij. Dhe unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam të thotë: ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiru thumma la yughayyiru illa yusiku an ya'ummahum Allahu minhu bi'iqab. Kur në një popull veprohen mëkate dhe ata kanë mundësi t'i ndalin ato, por nuk i ndalin, atëherë Allahu do t'i përfshijë që të gjithë me ndëshkimin e tij. Transmeton Abu Davudi, Tirmidhiu, Ibn Majah, Ahmedi dhe Albani ibn Sahih. Atëherë, cili është kuptimi i saktë sipas metodologjisë së selefëve për këtë ajet në kohët e fitneve? Kushti në këtë ajet është fjala e Allahut: idha htadaytum, nëse ju jeni në rrugë të drejtë. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allahu e mëshiroft, duke shpjeguar këtë kuptim, ka thënë: udhëzimi i plot arrihet vetëm kur robi i bindet Allahut. Prej bindjes ndaj Allahut është edhe përmbushja e detyrimit për të urdhëruar në të mirë dhe për të ndaluar nga e keqja. Kur muslimani e kryen këtë detyrë, ashtu siç ka urdhëruar Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë nuk e dëmton devijimi i të devijuarve. Pra, robi nuk konsiderohet plotësisht i udhëzuar derisa ta përmbush hakun e Allahut dhe të drejtën e robërve për t'i këshilluar dhe udhëzuar. Prandaj nëse e ke kryer detyrën që Allahu ta ka bërë obligim, pastaj sheh se njerëzit vazhdojnë në refuzim dhe kokfortësi, mos e ngushto zemrën tënde. Udhëzimi është vetëm në dorën e Allahut. Allahu i lartësuar i ka thënë pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam: "Laysa alayka hudahum, walakin Allah yahdi man yasha." Nuk është detyra jote të udhëzosh ata, por është Allahu ai që udhëzon këtë doj. Udhëzimi i zemrave dhe kthimi i tyre në rrugën e drejtë është vetëm në fuqinë e Allahut, dhe për këtë arsye nuk na ka ngarkuar Allahu i lartësuar me të, por na ka ngarkuar që t'u flasim njerëzve dhe t'u sqarojmë rrugën e drejtë. Kjo është vetia e umetit më të mirë të njerëzimit. Ka thënë Allahu i lartësuar: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ju jeni populli më i mirë i dalë për njerëzimin, sepse ju urdhroni që të bëhen vepra të mira, i ndaloni të këqijat dhe besonin Allahun. Vëllezër të dashur, ecja në rrugën e selefëve të devotshëm kërkon urtësi dhe kuptim të thellë në mënyrën se si trajtohen fitnet. Transmetohet nga Abu Tha'laba al-Khushani radhiyallahu anhu se e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë ajet. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shpjegoi gjendjen e kohëve të mëvonshme dhe tha: bal i'tamiru bil ma'rufi wa tanahaw 'anil munkar hatta idha ra'ayta shuhhan muta'an wa hawan muttaba'a wa dunya mu'thara wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa'alayka bi khassati nafsik wa da'i al-'awam fa inna min wara'ikum ayyaman الصبر فيهن مثل القابض على الجمر للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا. Ju vazhdoni të urdhroni për të mirë dhe të ndaloni nga e keqja. Por kur ta shohësh kopracin të cilës i bindet njeriu, epshin që pasohet, dynjan që i jepet përparësi, dhe kur të shohësh se çdo njeri është i mahnitur me mendimin e vet, atëherë kujdesu për veten tënde dhe largohu nga njerëzit e rëndomt, sepse pas jush do të vinë ditë durimi. Në ato ditë, durimtari do të jetë si dikush që mban gat zjarri në dorë. Ai që punon në atë kohë do ta ketë shpërblimin e 50 burrave që veprojnë si ai.
transmetojnë Tirmidhiu dhe Ibn Majah dhe Ahmed Shakir e konsideron sahih. Meditoni për këtë hadith madhështor. Madhështia e shpërblimit në kohët e fitneve lidhet me qëndrueshmërinë në kohën kur njeriu ndihet i huaj mes njerëzve. Sot rryma e devijimit është e fuqishme dhe ajo që përhapet përmes ekraneve, platformave digjitale dhe rrjeteve sociale mjafton për t'i lëkundur zemrat e dobta. Por i mençuri nuk vrapon pas njerëzve, por eci pa luhatshëm në të vërtetën që shpëton. Imam Fudail ibn Iyad, Allahu e mëshiroft, ka thënë një fjalë të cilën çdo i udhëzuar në rrugën selefie duhet ta shkruajë në zemrën e tij me shkronja drite. Ai ka thënë, përmbaju rrugës së udhëzimit dhe mos të shqetësoj numri i vogël i të udhëzuarve. Ruaju nga rruga e devijimit dhe mos u mashtro nga numri i madh i të shkatruarve. E vërteta nuk njihet nga numri i pasuesve dhe as numri i shikimeve apo pëlqimeve. Ajo njihet vetëm nga përputhja e saj me librin e Allahut dhe sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Dietari i madh Abdulrahman as-Sa'di, Allahu e mëshiroft, duke komentuar këtë ajet ka thënë, ky ajet është ngushëllim për besimtarët. Kur besimtari e kryen detyrën që e ka mbi vete, nuk e dëmton devijimi atij që ka humbur. Edhe nëse ai është njeriu më i afërt i tij. Prandaj, edhe nëse mbetesh i vetëm në rrugën e drejtë, ti e xhamati, ashtu siç ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, xhamati është ai që përputhet me të vërtetën edhe nëse je i vetëm. Allahu bekoft mua dhe ju me Kur'an dhe Sunet, na e bëft të dobishëm secilin për kujtim në to çdo urtësi dhe secilin ajet. I them këto fjalë që i dëgjuat dhe kërkoj falje tek Allahu për mua dhe për ju nga secili mëkat dhe gjuna. Kërkoni falje atij sepse ai është falësi dhe mëshiruesi. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما مزيدا. E gjithë lavdia i takon vetëm Allahut për secilën mirësi. Ata e falenderojmë për suksesin dhe për çdo dhunti. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një dhe i vetëm dhe i pastër nga çdo ortakri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut, i cili thiri për tauhid, moral dhe çdo mirësi. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen dhe shokët e tij në përgjithësi. Mëtej, ju porosis ju dhe veten time për takva dhe ruajtje, ruhun i Allahut, ashtu si i përket madhrisë së tij dhe mos vdisni ndryshe pos si musliman. Dijeni se fjala më e mirë është libri i Allahut. Udha më e mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë shpikjet në fe, secila shpikje në fe është bidat, secili bidat është devijim dhe secili devijim është në zjarr. Robërt Allahut, shpëtimi prej fitneve dhe plotësimi i kushtit i dhe të dejtum nëse ju jeni në rrugë të drejtë. Në këtë kohë kërkon hapa praktik dhe një metodologji të qartë, të mbështetur në fjalët e dietarëve tanë të mëdhenj. Së pari, përkushtoju një dije sfetare, të bazuar në argumente dhe themele të shëndosha. Fitnet përhapen kur mungon dija. Imam Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, ka thënë, fitnet janë dy llojesh, fitnet e dyshimeve, të cilat janë më shkatrueset, dhe fitnet e epsheve. Pastaj jep sqarime të detajuara për secilin prej tyre dhe thot, prej të parës lindin bidatet, kurse prej të dytës lindin mëkatet. Dhe në mënyrë përmbledhëse tregon se ajo që i bashkon të dyja është ignoranca, do të thonë mosnjohja e fesë. Përkushtojuni mësimit të teksteve bazë të akides, mësojeni tauhidin sipas kuptimit të selefëve dhe bëjeni dijen fortesën tuaj. Së dyti, qëndroni me mësimet, përgjigjet, sqarimet dhe udhëzimet e dietarëve të mëdhenj. Kur ndodhin sprova të mëdha dhe mendimet përplasen në rrjetet sociale, mos u jepni vesh zërave të atyre që nxitojnë të flasin. Përmbajuni dietarëve të rinjosur në dije. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ka thënë, njerëzit do të vazhdojnë të jenë mirësi për sa kohë që e marrin dijen nga të mëdhenjt, besnikët dhe dietarët. Kur ta marrin ata nga të vegjëlit dhe nga njerëzit e këqij, do të shkatrohen. Po kështu Imam
Al-Barbahari, Allahu e mëshiroft, në librin Sharh Sunnah ka thënë, Allahu të mëshiroft, çdo fjalë që dëgjon nga njerëzit e kohës sate, mos u nxito dhe mos hyr në asgjë prej tyre, derisa të pyesësh dhe të shohësh a e ka thënë këtë ndonjë prej sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose ndonjë prej dietarëve. Së treti, shtojeni adhurimin në kohën e fitneve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El ibadatu fil harji ka hijratin ilayya." Adhurimi në kohën e trazirave është si të bësh hijret tek unë, transmeton Muslimi. Kur njerëzit merren me thashëtheme, polemika dhe fjalë të kota, ju merruni me rregullimin e zemrave tuaja, me namazin e natës, me leximin e librit të Zotit tuaj. Adhurimet dhe veprat vullnetare janë ndër shkaqet më të mëdha të qëndrueshmërisë që Allahu i adhuron robit. Allahu i lartësuar ka thënë: "Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita." E sikur të vepronin ata ashtu siç këshilloheshin, kjo për ata do të ishte më mirë dhe do të ishin më të qëndrueshëm. Së katërti, ruhuni nga dëgjimi dhe shikimi pa nevojshëm i dyshimeve. Mos ja hapni veshët atyre dhe mos ja hapni vetes dyert e dyshimeve me arsyetimin se doni t'i njihni ose të përgjigjeni atyre. Zemrat janë të dobta, ndërsa dyshimet rrëmbejnë shpejt. Imam Ibn Taymi, Allahu e mëshiroft, e porosiste nxënësin e tij Ibn al-Qayyim me këtë rregull madhështore në largimin e dyshimeve. Thoshte: "Mos e bëj zemrën tënde si sfungjer, që thith çdo kundërshtim dhe dyshim. Përkundrazi, bëje atë si një xham i fortë, që dyshimet i kalojnë nga jashtë, por nuk depërtojnë në të dhe nuk ngjiten në të. O ju që jeni xheloz për fen tuaj, merruni me përmirësimin e vetes suaj dhe me korrigjimin e tmetave tuaja. Ecni drejt Allahut me dituri, kuptim të thellë dhe me largpamësi. Asesi mos t'ju shtyj të ndiheni të vetmuar numri i vogël i atyre që ecin në rrugën e së vërtetës dhe mos t'ju mashtroj numri i madh i atyre që e kundërshtojnë të vërtetën, apo i atyre që i largohen rrugës së drejtë dhe bien si gjethet e thata. Dijeni se secili prej jush do t'jap llogari për veten e tij. O Allah, ti që i rrotullon zemrat, forcoj zemrat tona në fen tënde. O Allah, ti që i drejton zemrat, drejtoj zemrat tona në bindje ndaj teje. O Allah, na e trego të vërtetën si të vërtetë dhe na jep sukses ta pasojmë atë. Na e trego të kotën si të kotë dhe na jep sukses të largohemi prej saj. Mos lejo që ajo të na ngatrohet e të devijojmë. O Allah, ruaj të rinjt tanë nga fitnet devijuese, të dukshmet dhe të fshehtat. Jepu sukses që t'i përmbahen librit tënd dhe sunetit pejgamberit tënd sallallahu alaihi wasallam, sipas kuptimit të selefëve të devotshëm. Robërt Allahut, dërgoni salavate dhe selame mbi pejgamberin tuaj sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç ju ka urdhëruar Allahu i lartësuar dhe ka thënë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima." Vërtet Allahu i jep salavat pejgamberit dhe melekët luten për të me salavat. O ju që keni besuar, dërgoni salavat për të dhe përshëndeteni me selam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men salla alayya salatan, sallallahu alaihi biha ashra." Kush më dërgon mua një salavat, Allahu atij i jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وفضلك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.